Ta zgjidhni dhe ndryshe, për si të zgjidhet ndryshe, jo në pabesi për shembull. Më thuj ku je të vi, O vllai, edhe ta pranoj. O vllai, se këtu e keni gabim jo. Po profesor, po ku ka pabesi më shok, tjetri të gjej momentit vjet thym mes, çfarë thotë? Po pra, po shife pak, më thuj ku je ti? O vllai, po pse e ç'është kjo? Hajde ti takohemi këtu ne vllai. Ku të takohemi ne? Po a e pe kush më shiti bre, shoku im, ai që i dhash buk dje. Vajti më qiti më prit. O Tedi, po pse e bëre këtë mo Tedi? Po qa ti thush atit, ma ish nguju në shtëpi, është bërë i penduar, i ka ikur truri. Tedi, me no, shi qa emri të bukur ke je. Arushi Tedi, pra si ere Arushi vogël. Ti japim një dy pompa, çaçi çaçi. Na pija më vllai, si ja bëre gjak ftohtit. Sa le ka marr Tedi? Besoj një 5 që e ka marrë i më vllai që na ka qitë në prit. Pesë? Se, gjo mu, përballen me tentativë vrasje, ty nuk të besohet. Është 25 me të përjetshëm dhe porositje e ha dhe më shumë. Unë s'di të them më shumë ose më pak. Nuk du të flas as më shumë as më pak. O pashaj, ku jo kar derri Vlorës. Kam njoni këtu multimilioner vllai, vetëm me dhi pa riolcë. Sa i ndrojnë. E ke parasysh si dal pizzerianin? Ky është i njëjti si ai. Vetëm moeto hap, vetëm nuk e di ç'a jetë e bo vlla, çfrenu me fare. Edhe gjo vetëm muzik underground. E kena bo. E qa po tu me të? Me e që ky me të gjitha, ky rrin në Itali zemër. Po ju nuk ja fal unë më çuna, po unë s'kam punë për shembull me gjyqësit, se gjyqësit kanë ardhur për lek. Kanë marrë lekët e kanë ardhur. Unë e kam punë vetëm me një person, Maronin, masi tjetër. Kaq. Na boni herë like për s'na fitu ti loj. Na la çu. Si shajnë e la për zotin. Po gjak ftohtit. Po qa mi çu të gjithë në burgë, për unë s'du me pa njeri në burg, kam qenë vetë në burg 3 vite. Mos e qini e rob, nuk ka gjë më të keqe. Bro. Mos të raft alli për burg, po. Juve ju duket burgu kështu, karin pith. Burgu është komplet botë tjetër. Jam kënaqur në burg, ol, se kam bërë burg djali jo, 313 kohën e Shullazit. Jeta funit, jeta Pepsi, amigo fare aty. PlayStation, telefon, bar, qa s'boj edhe drejtori, ai shef Hasani, vite rrite me ne lute letra, lute bixhoz me karta. E di që bëj? Gënjen, thaj, të çon. Për çfarë gënjen? Për çfarë gënjen? Po si nuk lanë asnjë shenjë, se më gjytën nga trupi, o vlla, edhe nga dora dhe në kokë. Ka mongër 4 në kokë. Po ky Tedi ka foto kështu me motor? Ka mund një foto të tit me firën e bërë, po. Po e ky ka foto me motor këtu? Se Po. ky po më shkruan Po. këtu. Qa po të thot? Më ka ftu thot në kafe me babin e vet dhe më ka sjell policin. Po thi. A se letrat i ke aty ke policia shtetit kush ka fol, futu shive çështjen, se ja u nxjerr unë kush është i penduar i shtetit. Edhe di pse nuk del nga shtëpia thuj Tedit. Pse nuk del nga shtëpia? Pse i thu dajës ti iki ke komisariati katërs me tregu që po më kërcënojnë çunat? Kush të ka kërcënu ty? Të kena kërcënu na herën e ty? Të kena thonë e ty do të vrasim, do të bëjmë? Fare. Mos shpik gjona. Mos shpik. O gjak thot, o gjak thot. Gjolenta. Foli në për private, se këto janë se bëjmë shaka ne kalojmë. Jo, mër me ata, që ne unë privat, më vlla, kupto ti. Olso, të të bëj vetëm një pyetje. Ta them me shpirt, ta kishe çunin e zim, bonde këto gabime, ta gjute njeri me çekiç, do t'ja falje ti, më thy drejtën. Vëllai, gjë këto. Më thy drejtën, vetëm i gjë do t'ja falje, mos më devijon këtë pyetje. Jo, Më thy vetëm drejtën një herë. Nuk fal, nuk fal njeri. Bravo. Dhe për fëmijën s'të fal njeri, po gjë këto. Radh parë herë, unë do ta bësh e fëmijën tim që mos ta bote punën ti gjushin me çekiça. E, po na prem bes, pra ja, pra i dhash buk tjetrit, o vlla. I dhash buk, më tha mu, unë jam bulevard tu me çunat e xhajës, e knej shkovim shiti. Unë për shembull, Nuk e kruj o vllai me këta që të gjujnë me çekiça. E ke pa ti sa. U si nuk e kruj më bër. U e di për çfarë e kruj unë. Po e ke pa ti sa urë rri, rri unë, se ti Je tu m'ra në qafë o vlla, do me thënë i them tjetrit, je tu m'ra në qafë mu. Ç'pun ke me mu ti më ça fol unë për Kosovën, ose që... Po, Ça bëj unë? Të bie në qafë në njoni, të bie në qafë në njoni se është i fort, ti i thu. Po mirë, po mirë, po tani me këtë me tentativë vrasje 25 përjetshëm, si duket ty se unë kam ngel akut? Unë do jem me ilaçe gjithë jetën besoj. Nuk di më vlla se nuk jap dot mendime të tilla vlla. S'kam çfarë. Ah, këto pra duhet të kuptoj Aroni, jo ti. Ta kuptoj ai. Ai u fut herë në WhatsApp. Donte me myll, po s'myllet ashtu si do ai e vlla. Po vllai, mirë është me e myll vllai. Tani Po s'myllet ashtu si do ai. Tani My, mirë ajo myllet me burra në tavolinë. Nuk flasim dot këtu për këto muhabete ishte s'ishte. Mirë është vllai, me fol edhe me gjet janë një, një mënyrë me u me u mbyll për të dy, si për ju, si për ata, për mirë. Tani burg ke bo vet, në burg nuk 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 urohet njeri. Nuk ja uroj njeriu, jo as hasmit. Tani grushta, sherre, çekiça, kena hongër, kena gjujt, do hajmë, do gjujmë gjithë jetën. Po nuk falet çekiçi më Olsi. Po pse vlla, hera parë që kishe provu çekiçin? Po jo më të harroj unë, do me thënë të paguj unë 10.000 euro spitalin amerikan. Por shok, ti ju s'i kuptoni këtë gjë, vlla. Po këtu gangsterat këtë gjë kanë, vlla. A do me bo jetë gangsteri? Po hajde pra mi paguj ti këto më tani. Që gangster, po nuk quhesh më gangster ti si ti. Ku është gangster më vlla? Super gangster. Ti se kupton. Po çfarë do të? Po si tu ti hajde më rri thjesht ti, mu pastaj të them ty, hajde pagu dhe spitalit fare ka Elila që jena. Te ça kujto ti? Një terezitje. O sot na ruj më rëm që ça gangster është, ça ça vit lindje ke ti, ça vit lindje ke? Po Si? Ça ditë lindje ke? 99. 99, më 2000. Po ti s'ka ka pas 2000, më vlla. O vllai, po tash i muhabeti është këtu që ta shpjegova, po ti se kupton akoma. O, Zoti i madh, hajde më futi të rrafë ti, më futi çekiç duhet të pagu dhe spitali. Po që ka i duhet spitali jot më, shok. Po, po, tregon shteti që duhet spitali ti. Jo, O, qa legjendë. E, më gjak ftohtë, rri gjak ftohtë, mos bo më kështu muhabete, shi është tu fol telefon. Tu fol telefon? Qa kishu të balla, bro. Relax, faleminderit shumë, bro. Ok, Zare, që po bën? Hiq, qa bën? Mirë, vlla, si dukesh? Mirë, vë që bëtë ka shumë. dashë zoti. Sa po të gjë, vlla? Asi gjo. Po luj. Mirë ke qenë me shnet. Një lojë po më rrep.